është pyet për shoqërinë me mua dhe ka hapur vet këtë pjesën tjetër. Mhm. A kupton? I bie që? I bie që do më fut mua në grackat e veta. Po aq idiotë të duka? Që të hap provokime? Unë s'hap provokime. Unë nuk hap provokime se të shoh edhe e kam ditë se e di strategjinë tënde dhe e di lojën tënde. Ku do dalësh ti? Po jo me mua. Jo me mua. Të paktën mëso me këtë luash. Se me mua jo. Me mua s'luhet. Me mua luam vetëm po desha unë të luaj. Këtë duhet të kuptoj. Kuj, ku ka pak, mërzot. E të mesh me këtu humbin gjërat. Unë e vë kapaku këtu, kapaku humbet. E mërë zotë, nuk kam unë të. Edhe? Kjo pra s'më pëlqen. Dhe personalisht që nuk pëlqen, e them, nuk është se kam nëjë farë gjëja. Që i druem, do me thënë. Nuk i druem.